Hala, a nuk po të rrjeta? Ani a don çomi pra? Më fal bre, më fal se i po ta met krejt tjetër ka. Këshër njeri mundet me menu gjithçka, po qëtash është mirë me kanë happy pak për të anën. Po që ato i po ta met, amo diçka është ka munen. Çka është to? S'po di vajzë. Ky rast është shumë i dyshim. Në këtë rast kena të baj me një grup njerëzve shumë të këqij, të krimit. Inshallah i burgosin pra krejt ata jo veç njonin për etën e që shtan lajmët. Allah, që po shumë në situatën bën problem është. Sa është to? Po, gjoja që ai që e ka pështu të anën, që ai njeri, dhe me, unë të që ai njeri kom shumë dyshime. Dyshime të mëdhaja. Veç pak s'po të kuptoj. Që to, policia kanë pështu të anën. Po. E çka pra? Nga vajzë. A e lona ma mirë këtë temën e tyne? Ma mirë, vëllai. Po jo, bëla, se nuk është temë edhe që s'bën më fol. Po, ama ma mirë kurse jena unë të vetëm. Tek e fundit tona u gjetë, tash nuk pishet arsysh me shembull unë me ty në tavolinë këtu, mi bajt halot dertin e burimit. A din është absurde. E i në rregull është ajo. Ej, burimi, burimi. La jetë ma bitë seriozisht, nuk po më më të kuptu që po mund është me fol që ka gjatë ftohtë. Po mirë, bre, po ata bajën e ty një pyetje të vogël. Po. Edhe tek e fundit a bedin, tona u gjetë. Fisi u burgos. Kujna kena me ja bajt gajlen më tjetër? Mirë, ki zemrën, në fund fundit, Tuana u bashku me vëllaun e vet dhe me familjen e vet. Po sakt, sakt. Bac, a ku me dal para banesës me lujt? Tuan, ki me dal edhe ato pa kur farë problemi. Jo, se ata prapë me mi lidhë durt edhe me ma mbyll gojën. Jo, shpirti vogël, jo. Se ajo nuk përsëritet kurrë mo hiq. Pse, kush tha ty? E kum kuptu se ata kanë gabu. Qysh kanë gabu? Po ju ke përngjo me një çikë tjetër ti. Qysh, në vend tjetër kujna më kanë marra? Po dhe, pse qysh menove ti? Po e din ti me që motrën teme s'guzon kush me e prek. La, unë pajtova me të marrët për diçka, veç edhe ti duhet më pajtu me mu. Po, unë që nuk pajtona me zemrën tem, me kanë ko mu pajtu. Hajt, hajt të një njerë zemrën tem, që po dhe me thonë? E ku menuat ëndrrën tonë me bërë realitet. Të muzikës, a? Po dhe. Jo, s'po di, jo, Pse nuk po del? Në bre zemër, na kena folë edhe ma herët, janë do dëshira që t'jesin veç në kry, edhe nuk dalin ma për të veç në kry t'jesin ato. Ja, la, që të nuk pajtona. O, vallaj, ndash pajto, ndash mësu pajto. Që kjo është realiteti? Ja, nuk është bash ashtu që shpo thute. E po hajt bash të shoh qysh ka ka pra, hajt. Jo veç sipas meje, po sipas krejt njerëzve do të ëndrrën tënde me njek, e jo me lanë në dorën e dikujt tjetër. Vajzë. A zemër që u ba? A tash pak më herët që rasti i tonës është i dyshim? E shka dole prapë të tuana? Kështu kush po vjen? Oh, fisi që kë? Që këshyre që bën shteti. E merr mon 2 orë dhe e lëshën. O, ku je Leo? Shumë mirë po dokesh, ha? Mos i merr seriozisht shumë fjalë tona, se me Leo njihemi moti. A, po më doket a të pashë më herët me Erën që ti? O, më falë se nashta nuk e din Leo. Po ti laskos, qa po tani në ty me kanë rënë kjo e me kanë del kjo? Ha? Jo, be, unë s'ta shkurgjon. Qa ka lidhe me nejtë me atashme me eksin? Qyre ti, Majmuna, ti po menon që e ke gjetë venin me fol. Amo mu bash hiq nuk ma nin ku jam. Qona, këtë esh në të thej. Majmun! A dalë be shok jem, s'ki nevoj mu nervozu. Sen s'tash. Pa durohet presu e jetë, o biro! Qysh të shumë policia, hajtë kallëzo. Për shka policia? Qa kom punu unë me ta? Unë e ketë me dokumenta punoj, jo shok jem. E jo, Majmun, unë e ty të njoh për të mirë. Edhe unë e di sakt që te e ke marrë motrën e burimit. Pes. Për cilën motrë o Pavlok? Unë po të thom se ti s'je kërka, po s'po du me fol mazi ko kjo me... Po çka ama mi ki me fol bre ti, hajt fol, çka çka ki me fol? Leo, ki pak respekt për gjinin femrore. Tjetër here, flasim gjon edhe gatë. Po që sajde jena. A, sa për motrën e burimit, ti e din shumë mirë kush e ka marrë. O majmun, o mos rrej. Unë e di fort mirë që ti bashkë me atë kusherinin tane keni qitë në kllop njerin. S'ki faj Leo, se shokët duhet m'i mbrojt. Ama ruju, se Miloti mundet me qitë edhe ty. Ik, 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 hiq mu prej syve, laper! O, ka tale pa blok, mos u nervozo. O, më ta me hiq mu prej syve, o majmun, ik! Okej, okej. Më falni që ju pengova. Kur ke nejti me Erën që s'pe di une? Leo ti a me fjalë ti po mirresh a? Po mirrna se është të më interesu. Kur je zate ti me Erën? Leo nuk kisha dosh me prish qetësinë tonë për një kriminal. Jo pe prishi, se qëtu koka puna shumë fell. E masi koka puna ashtu, ti duhet me më tregu kush është Miloti dhe çfarë pune ki ti me to. Që i ka fol, bre, që i ka fol? A je tu e di që je tu fol? Qashtu Leo, a deshte me hin fjalë fisit, duro tash. Oj ti çik, unë jam tu fol krejt tjetër sen, ti je tu më fol krejt tjetër sen. Edhe unë po të ves kush është Miloti. Jo, pse po çohesh tash? Ulu edhe folim. A po vjen, a po rrin? Tung, Leo. E, mër Leo, mër Leo. Hala s'ke po kurgjo ti. Kadal kadal, krejt damarët e zemrës ku me t'i tha. Për çka je tu u sjellë qështu? Vajzë, a je tu shku në vikendic, a ku? Se ti ku po shkon? Unë po shkoj deri te nona. Ty të çoj ku dush. Jo ti s'ke nevojë me më çu kërkun se unë shkoj vetë. Vajza po vjen me hi n'kerr? Jo. Okej.